me la kjo drejshme se në qmeni. Mirë se qutë. Mirë, mirë me që i keni se kakra mollës. Unë jam keq, o jam qmen, o jam bërë rop 99 që në ma fusin mu. Po mërë fune daj, thot Selvia me mje, si kera Madonna në pazar, na blejnë e i gjosa ti bi më lirë. Pa me i bika më lirë, thash 2000 lek nafta, pa hajt më po hiki, më i bika më lirë. Hiki më i koha bukur i dilli pa pam, shkojmë pazar, një të aty, një të parku, mu ka parkime këtë trotuari, gjej bombël gazi kafe aty. Tak i bjerë me finde, udh me i poset, parkoj, dilli pa pam, u duk të vetja 20 vjetë më i ri. Ballit pullumat i kisha nëjtë në gjiro që në 5 mjesit, 20 vjetë më i ri vetja, kalojnë në dy goca gjimnazit, që tu i ngacmu herë, mas ne reflektova. Prit herë, thash Ramadano, qëre tu bo, plak drejqi, qëre bo, kështu, reflektova se vrejta ke gjomi vetën time, pra ne me i lokal aty. Nese më futem ke pazari, sherr me katunarin me të parën, sa futem? Sa e ke sallatën 200, bëhet për 150, u zi më bom, ja mura për 150, një të kthy kur shoh ke kusturi ma kishte fut, ma kishte dhonë me 300. Hajt më thash, lene ka Allah, kur vrejke makina njonin. Lale nuk e shesi, thash, po hika ne. Hajt, hajt, tha se më ke borxh, unë të kom borxh ty, thash, unë ma kam falë këtë makinë më daj, kujt i kom njërë borxh unë? Ke borxh ta këtë venin këtu, tha imi lek parkimi. Qare thote imi lek parkimi, me unë t'jap imi lek, ty jem terezi tina, jo. Ha, cec pa, tha, mos e zgjat, e të më ketë qiti biçak kaq i gjo. E të mu këtë hap na dy herë, e u futa mrapa i shtylla aty, kuptova që i thon striptizm këtë mosh këtë tubi aty. Më lujtën gjithë vertebrat, u bëra ma don kafsha si bisht ardhut se të urujt, ktheva herë kaptine ka shokët e mi të gjithë më kthyen kurrizin. Jepja Ramadonën, më tha njoni se jam fisi madh nuk e që me i bë të rrethojnë shpinë. Qarë të ti, o lale Tiranës nuk që i këti, që du me me qenë Tiranës të që të paguj takse? S'ke faj, thash, normal, se këtu ka pas nejtë katra gjyshit tem, gjyshit tem, baba tem, na shti dule ti për narë, trotuari, qa të bëj, tha, kap qa të kapësh, lale. E di si o puna, t'jap 500 bjerë, mërë, tha puna, mo dhe 500 lek, sa të kesh kap qa të kapësh, o kjo punë. I dhash 500 lek që një ku menja, ta shkrush në kalendar të t'japi Ramadan kafsha 500 lek. E di që do me thonë një typ makinë, një t'i thonë gaz, ty mi modha aty, s'po mes të makina. Futi me të parin, tha njoni, o, se na myte. Hiki, një tek aty në lëjke i furr buke, vrejt e këtë trotuari, mos kishte në i kështu vend zonë, jo, pashi top futboli aty, ti kom hapit rame ati, ta kom hap shkilmin ka nervat, aq i shumë, po aq i shumë sa Cristiano Ronaldo po të më kishte pa do kishte lon futbollin, për zotin. Një tira i shkelm, topi s'lujti preveniu, një të rasti dong mleshim tokë. Ç'bohet më kështu, thash, ka lunë ca gra aty tu qesh, lash nom turp më mo. Nese në rem kur vjen njoni, qa ke me topin e, o, pse i bje topit? Mirë më i thash i rashën topit, po si ka mundësi s'lujti topi për veni? E ka me rrit parkingun e ka mush me tulla, o! Kur u afru ishte po i njëjti person që muri 500 lekshin, vetëm se kishte kthy bluzën mrapç. Prap ti e, prap unë, tha, këtë punë kom unë, tha, kap qa të kapësh. Ue, një të hyp makinës, një tik, as frena, as i gjotë qarë të buja, bedali gazit më kishte hyke këpuca, se këpuca më ishte hapë si goj peshkaqeni. Ka që kishte ra topi taq fort këpuca ka që i gjotë që rapja më kishte dalë ke themra, në thoj gishte të madh më kishte mori ngjyrë pink në vishnje. Heqa nuk dallojsha ngjyrat e semaforit fare, më nuk frenojsha do të shofi dyqan aty, njët na lut blej do han thash herë. I them ati më boj paket gjithë nerva komën e masha kështu se më vitë zarë. Se kisha këpus në qame. Ja 5000 lek më kthe, 1500. Po e 2500 bë paketa, thash. O, ma qa ke, thamu, si ma qa ka me thash. 2500 bë paketa, ti më the mu 1500, 2500 bë paketa, tha dhe 1000 lek që parkove para dyqanit. Qarë thu ti më ja? Qo më ky muhabeti, thash, me gjithmene, desha me i ra, i shkelm këti me gjithmene, më pak pus në qame, më ktheu 1000 lekshin. Në emër tha ti s'paske çorape jo më këpuc. U si më vite më qërë turpi, kap që të kapësh më tha mua bo kjo punë. Ashtu, ha, një typ makinës, s'kisha bo pazara, la, një të nalu me i ven, gjej kovë aty. Parkim, parkim, tha mu, s'do me të dhonë asi lek. Si dush me tha, asi lek. Po më dhe mirë, po s'më dhe, s'ka problem, tha, kap që të kapësh është kjo punë. S'ke për të kapi, tha, asi gjo, iki bëj pazar, vi, qarë qifshe, pes kalamoj ke makina. Qarë bëhet to, makinë kineze, ke këtë më thërë më, si erë makinë kineze, jam në pa mësëm kinez që ke makina jote. Ai që shumë viza i kishte bë makinës me i gozhd. Sa nem lufta kisha çu makinën, për zot në modh nuk e njifsha mo më ja. Makina nem kishte shkrujt një fjali shqip. S'deshe me dhonë 1000 lekshin, lyje 300.000 lek, pik. Me gozhdë. Ua, si m'erdhi, me hypa si legen makinë, nuk disha çfarë të bojsha, më si u bo ky milet kështu më. Nez makinën vjen njoni me kuti kartoni, jom pa punë, një 500 lek. M'plasi trapi se e pa punë ti! Du me ditë se qeke pa punë ti, thash. Kur shof, mos gërthita Ramadono, tha. E vrejta mirë çuni i lirit. Po ti çere boj, thash me qylyp. Ti ke gjysmën e Tiranës pronë. Sa të murin pronat, tha jom të lypjer, kap që të kapësh. Ue, hypa në makinë, thash nuk dal mo për shpije sa t'jetë kjo jetë. Një të shku ke shpia, një të parku a portën vjen njoni. O, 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 ku shko? Çfarë do me? I mi lekshin. Që i mi lekshin me ke porta teme, kom 400 vjetë për najtë, thash ti do i mi lekshin. S'do me ditë, jo me i punsum, kur më del Selvia në penxhere. Jepja Ramadona, jepja! Po ti ç'do mi, kap që të kapësh, tha e kom fut në punë. Me gjithmene. Ua, që bë ky milet kështu, thash, më vjen darke ke krevati Selvia, bë me ushtri e kisha mush me tel me gjema. Do me fleti thashtu, apo do me flet në salon? Pse tha, 2000 lek të flesh me mu. Qa bë kështu Ramadan? Kap që të kapësh Selvia i thash. S'kom qa me të bo. Hajt pra, shnet e esnim ko, mos merrni mu makina.